Përderisa në Kosovë vazhdojnë polemikat nëse ka femicid ose jo, dikush nuk e ka asnjë dyshim e bile synon të bëj hapa në këtë drejtim. Fenomenin që nuk kupton vrasjen e grave për shkak të gjinisë së tyre, Elbulena Haxhiu po e konsideron të shfaqur në Kosovë. Madje shefja e Ministrisë së Drejtësisë i ka thënë Dukagjinit se po synojnë që femicidin ta kualifikojnë si vepër të veçantë penale në Kodin Penal. Një gjë e tillë nuk është e pamundur të bëhet në Kosovë. Sipas avokatit Ardian Bajraktari, ky ndryshim mund të bëhet me një dispozitë të veçantë, por do provuarit e femicidit gjatë procedurës përbën një sfidë në vete. Konstatojnë faktin që previmin nga jeta është bërë mbi bazën ekskluzivisht të motivit që ato kanë qenë persona të gjinisë sëmërore përkatësisht vrarë dhe vajza, atëherë mund të themi se kemi femicid në kundërtën. Pavarësisht faktit që një pjesë bukur e madhe e tyre, domethënë, janë viktima gra dhe vajza, praktika ose pak të të dhënat të qasme për publikun dëshmojnë që jo rrallëherë kanë qenë edhe motivet të tjera qoftë të karakterit pasuror. Por skeptik mbi këtë ide shfaqet sociologu Jeton Brejshori. Megjithse e pranon se statistikat e dhunës në familje e vrasjet e grave janë të larta, ai thotë se futja e femicidit në kodin penal të Kosovës do të ishte egzagjerim. Ende nuk jemi në atë stat të shoqërisë sonë, pra ku femrat vriten vetëm se janë femra. Është fakt që ka dhunë në familje ku shumica e tyre janë femra, është fakt që shumica e vrasjeve, pothuajse 66 deri tani pas luftës janë vrarë femra në shtëpitë e tyre. Mirë po të përdoret termi femicid dhe të futet në kodin penal, unë mendoj që është pak sa kogja egzageruar. Një nismë të tillë mbështesin dhe thonë se do t'i kontribuojnë edhe rrjeti i grave të Kosovës, por paraprakisht kërkojnë që të zbatohet në përpikmëri korniza ligjore aktive. Ne gjithmonë jemi prot këtyre nismave dhe gjithmonë i mbështesim. Ne presim që tashmë si veç është thënë publikisht prej ministres se kjo do të zbatohet edhe në praktik. Ne tash jemi në pritje të filloj ky proces. Dhe gjithmonë si organizatë grave, si ekspert në fushë, jemi të gatshme ta japim edhe kontributin tonë. Në vitin 2023 në Kosovë, në mënyra të ndryshme janë vrarë 3 gra, ndërkohë që janë regjistruar rreth 2500 raste të dhunës në familje.